Thank you for your service. Shërbimi zjarfikës në Lezhë është pajisur me 30 komplete profesionale me veshje dhe pajisje mbrojtëse personale. Kryebashkiaku i Lezhës Pierin Ndreu falenderoi qeverinë polake për investimin, ndërsa theksoi nevojën e madhe për investim në këtë sektor. Vetë veshja e shërbimit zjarfikës sot flet për një ogur të mirë, e cila do vazhdoj edhe me ndërtimin e një stacioni zjarfikës të standardeve bashkohore. Holta Komino, drejtoreshe përgjithshme e shërbimit zjarfikës, tha se nevojat për të forcuar gatishmërinë ndaj fatkeqësive janë të mëdha, ndaj investimet të tilla janë të domosdoshme në të gjithë vendin. Projekti forcimi i kapaciteteve të shërbimit zjarfikës është një projekt mjaft i rëndësishëm për shërbimin zjarfikës të 10 bashkive përfituese. Nevoja për mbështetje logjistike dhe trajnime janë element shumë të rëndësishëm për forcimin e kapaciteteve të shërbimit zjarfikës. Në këtë kontekst, 169 kompletet e uniformave zjarruese, të cilat përmbushin standardet më të mira europiane, janë një ndihmë shumë e mirë për shërbimin zjarfikës shqiptar. Bashkëpunimi me SPALB-e për të arritur zbatimin e të gjitha aktiviteteve të këtij projekti është një faktor shumë i rëndësishëm në implementimin e këtij projekti. Ambasadorja e Polonisë, Monika Pazdan, tha se në tërmetin e 2019-ës u vënë re probleme në kapacitetin dhe shumë shka lidhur me forcat zjarfikse të Lezhës dhe mbar vendit, ndaj edhe Lezhë është një ndër 10 bashkitë përfituese. Monika Merino, përfaqësuese e UNDP-s, pjesë e projektit që u vjen në ndihmë shërbimit zjarfikës, tha se Lezhë u përzgjodh në bazë të mungesave të theksuara që kishte. Ky projekt mbështet përpjekjet e qeverisë shqiptare për forcimin e shërbimit shqiptar të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit në 10 bashki të vendit.